plenum edhe... A taftojmë? Apo më staftojmë? Jo, më lese ko ka shtëri që mira. Êshtë shtëri aty edhe. Se të shiron, hajde. Hajde, për qa po e vomin. O, erdi, erdi. Hajde, se ka ardhë, ka ardhë këtu. Me pse une s'po dalë në televizion? Hajde këtu. Qështë qëtë, Monika? Me Lodi që. Me Lodi, po, se haroa. Angër, pit. Me Lodi, për qa fi pat? Për qa fi pat? Detat. Për qa fi pat? Uj, këtë ndzu. Që tarë si besi ke bo që. Do me ullë në prahën tem? E, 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 Se dhe të ndinë të natën të ka përmendë. Allo, Ljocka! Monika, e shumë sfiduse me qenë prindër dhe me hy në Big Brother. Mendoj që për prindërit është pjesa ma e pështirë është për ata që janë prindër. Ani, ishe ato mesajët kënën e herit, filimi temë. Qapë lipa të, oj, të. Jush më qapë lipi, po, edhe unë edhe ashtë ta pak me provu, që edhe me thonë një mundësi, edhe kjo është mundësi dhe s'ka kush që...